Procesionarja po ju dëmton të mbjella e drur frëtor banorve të përrenjasit. Erda preve një dru, vura një copë, vura një të matanë. U mbushëm e dhimje, e hoqja me gjaketë, me fanelë, me një të. Sa thonë njën të hedhra, sa thonë ku në gjalla jo faktikisht. Po për të qenë për bujësin, faktikisht për fshatarët, keqë vërë. Insekti është përhapur në fshatrat Gurë, Bërzesht, Fanj, Godovush, Stranik, Zaltor, Faret. Nuk kanë qenë vite tjera. Janë hapur në përdushet edhe pemët frutore, kanë dëmtuar shumë kumblat, kanë betur vetëm si kokra, edhe po bijen dhe shidu në kompleta e gjethja zhdukur komplete. Pas zhveshjes së drurve nga gjethet, banorët i druan tharjes së frutave. Ata i bëjnë thirrje autoriteteve të ndërhyjnë për të shmangur dëmet e mëtejshme. Qeshi i moll, kumbulla, ftoj, s'ka ngel gjeth fare. Kam rreth 50 lëm të pemtore, më dëmtuar komplet. Ne të kërkojmë që nga bashkia që të bëshin sprëgatje. Shteti, qeveria, të mjetë masë të bëshin sprëgatje të ndryshën kohë që të pranë dhe loshe, mos përhapshes thamë shumë. Përhapja e procesionare, sipas specialistëve, favorizohet nga era, ndërsa zona duhet të nënshtruhet dezinfektimet. Në Prenjas ende nuk ka një bilanc të saktë, por banorët tregojnë për mijëra hektar pyje, kullota, vreshta e drur frutor të dëmtuara.